Në minutat vazhdim do të flasim për mjedisin, turizmin, më saktësisht për ekoturizmin. Ne kemi të ftuar Egzona Shalën, që është drejtoresh ekzekutive e EkoZ. Mirëmëngjesi Egzona. Mirëmëngjesi Franza, mirëse jeta. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Po besoj që je lumtur se kohëve të fundit flitet shumë për mjedisi, meqense ju i keni në fokus si organizat çështjet mjedisore në përgjithësi. Flitet shumë për mjedisin, për mënyra e alternativa të ndryshme, mirë po për ekoturizmin, nëse mundesh pak a shumë më na sqegu që në fillim bisedës për shikuesit, çka quajmë ekoturizëm, çfarë është ekoturizmi? Realisht ekoturizmi në tën botën, po ashtu edhe në Kosovë është një terminologji e re, e cila e ka si bazë nga vetë fjala, kombinimi i dy fjalëve është eko edhe turizëm. Mundemi me kuptu, mirë po mundemi edhe me keq kuptu në të njëjtën formë. Ekoturizmi nënkupton zhvillimin turistik të ambienteve natyrore, kulturore të vendit. Është i koncentruar kryesisht në ekonominë lokale, edhe zhvillimin e hapësirave të cilat janë interesante për vizitorët, po të cilat nuk munden t'i zhvillojnë ose t'i shohin përmes aranjmaneve turistike dhe përmes formave të tjera të qëndrimit të tyre nëpër hotele. Ekoturizmi i ngërthen në vete vizitor që me shku, me vizitu një hapësirë përmes një përcjellësi edhe me mësu tamam për atë zonë, qoftë zonë malore, qoftë zonë e një fshatit, që ka një histori kulturore, që ka një tradit të lashtë edhe që ka disa produkte ushqimore ose që ka që ngërthen në vete diçka të cilën ata nuk munden ta shijojnë në atë hapësirë. Për shembull, në Kosovë kemi disa hapësira, mirë po turistat kanë fillu së fundmi që të zhvillojnë edhe në Kosovë aktivitetet të tila, po ekoturizmi e ka si bazë kryesore informimin. Do më thonë me pa tjetër duhet që me turistët të jetë edhe një informator, një individ ose një ciceron që i themin e mirë, po kjo e ka rolin e informatorit i cili i tregon edhe trashëgimin kulturore edhe trashëgimin natyrore edhe prejardin e qoftë të drunjve, qoftë të bimve ose qoftë prezentimeve kulturore që ai regionës, ai o zoni ka. E mirë, e kemi na zhvillum këtë ekoturizmin? Pa dashje, po, në një masë, po jo në atë aspektin e vedije, sepse në Kosovë kemi klube të ndryshme që zhvillojnë hikingun, mirë po ato e zhvillojnë vetëm për shumicën e rasteve, për pamje ma shumë. Ndërka që ekoturizmi e ngërthen edhe dijen. Kështu që sado që kanë një, dhe më thonë, për shambull, klubet alpine ose klubet të ndryshme të hikingut e vizitojnë pik ma të lartën të maleve të Kosovës, po e harrojnë faktin e tregimit të bimësis të asaj ane, tregimit të lokaliteteve, të banorve, të prejardjes e atyre, të them fshatrave ose të asaj zone në përgjithësi. Kështu që në një formë në Kosovë për shembull e kemi edhe shpellat e ndryshme që janë pjesë ekoturizmit, mirë po fokusimi më i madh është shpella e gadimes, duke i harruar shpellat e tjera. Ekoturizmi promovon në përgjithësi shpellat, në përgjithësi bukuritë natyrore, të cilat nuk arrihen lehtë të vizitohen. Ndër shtetet ma kryesore që edhe neve besoj që i dim, që ka zhvilluar ekoturizmin edhe që ka pa shumë hajrin, është Tajlanda, ku shumica e trive, trejave, shumica e banorve të Kosovës e kanë zakonisht gjatë periudhës e dimrit edhe kemi shumë oferta prej agjensioneve turistike për vizita. Mirë po, qyshe ka zhvillu Tajlanda ekoturizmin, ka qenë fakti që ata fillimisht kafsht autoktone, nëse mund të me thonë lirisht majmonet e ndryshëm, kanë fillu mi shite këtë turistat. Si dhe rekreacionin, ndërka që me politikat, me zhvillimin e politikave të reja, e ka pa Tajlanda që mas shumëti, dhe më thonë, me shqitjen e kafshve, është të e promovu shqitjen ilegale të kafshve, edhe qka me bo, politikat i kanë zhvillu të atila që ti tërhekim vizitorët ose turistët të vizitojnë këtu kafsh. Përmes vizitave të ndryshme, duke i dërgu vizitorët edhe në për ishoj, edhe me vizitu kafsht, edhe me qëndru me ta, me kriju një loj. Më ta tregu një rast pikrish me Tajlandën. Unë me familjen time para një 3 vjeti, kemi qenë gjatë sezonit të dimnit në Tajlandë, edhe kishte shumë parqe të elefantëve, mirë bajtës elefantëve. Në disa parqe mundësoj që ti me shetit vendin edhe me përmi elefantë, mirë po në një parqe që mund pëlqej shumë, ke shumë i zhvillum që kjo ekoturizmi, sepse të regojshin që ku e kanë gjetë elefantin, në përshka ka kalu elefanti, pse nuk duhet për shembull me abuzu me elefantin, pse nuk preferohet me bo shetitje mbi elefant, edhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Në të njëjtën kohë, aty mandej
edhe jo mbind që mundesh me u knash, me shiju, ndoshta një banjo me bo me elefantin, me pastru, me i dhon me hongër, me me ujë, edhe me përjetu knatësi. E kjo është, domethënë, baza e ekoturizmit që ti e mohon mend Tajlandën në bazë historisë për një kafsh, e cila ty të ka mbërthy, ta ka jep një ndjenjë që nuk e ke përjetu më herët. Ishuj, she, ujë, po, mirë po joat, ndërlidhjen ndërmjet natyrës, në atë aspekti qoftë kafsh, bimës e të ndryshme, edhe njeriut. E kjo është pika kryesore e promovimit të ekoturizmit. Në mirë shumë. Në bazë të praktikës dhe në bazë të asaj që ju shihni në terren, cila pjesë apo cili cila pjesë e Kosovës ka më shumë zhvilluar ekoturizmin edhe pse mendon që pikrisht e kanë zhvilluar ata që nga çka kanë qenë të nxitur? Kryesisht në pika turistike më të njoftura në Kosovë, duke përfshirë Brezovicën edhe malet e Sharrit, pastaj Prevalla edhe këto pika të tjera, është i zhvilluar turizmi, për arsye se edhe janë të shpallura si pika turistike. Ndërkaq ekoturizmi është i zhvilluar vetëm në parqet nacionale, në të cilat ka pas vizitor të huaj kohë pas kohë për interesa të ndryshme. Çka duhet në Kosovë se disa ndër mangësit e kosovarëve për zhvillimin e ekoturizmit është hapësirat banuese ose hapësirat hotelet qëndrushe ose hapësirat nuk do të thonë patjetër me qenë hotel, mirë po vendet akomoduese në për hapësira të ndryshme, edhe njohja e gjuhës angleze nga personat lokal. Kuptohet që na nuk kemi një traditë shumë të madhe të zhvillimit të turizmit në përgjithësi, sikurse shtetet përreth. Mirë po Kosova ka pasuni natyrore të mëdhaja, ka një vegetacion, sepse i kemi edhe katërstinët çdo herë, kemi borën edhe... Ka fillu me lëviz. Po, të pak të në katër po qëndrojnë, të eliminu pranverën edhe vjeshtën kryesisht. Mirë, po shkaku i këtyre kushteve klimatike dhe religionit ka edhe një pasioni të botës të ndryshme, po mendoj të botës shtazore edhe asaj bimore, e që sikur ti kishim pas veç edhe pak zonat rurale ma zhvillume në atë aspektin e njohjes së gjuhës angleze, ma letë kishme qenë për vizitort që me ardhë dhe me vizitu edhe me bo camping ose me ardhë hiking ose me vizitu interesat po mene pasurit të ndryshme natyrore të Kosovës. E, ti si përfaqësuese një organizate që merret pikrisht me çështjen e mjedisit të turizmit, a keni ndonjë rekomandim që si të ruhet mjedisi edhe si të zhvillohet turizmi? Po, realisht, fatkeqësisht kohët e fundit përmes sa do që është i zhvilluar turizmi në Kosovë ose me një farë forme vizitat të ndryshme turistike në Kosovë, ajo që ka na po e vrem është që mbrapa vetës gjithë të ashtu quajturi turist po lojnë mbetje edhe është shumë për me të ardhë kesh, për diri sa në pikat më të larta, 2000 metra gjenë qeset bërlogot edhe gjenë vetje të ndryshme, cilat ato është shumë e fështirë, ma ndetë largohen se nuk ka as infrastruktura atje, as nuk ka kompani edhe ka lojet të ndryshme bimore cilat janë veç në Kosovë. E sikur sasia e mbetjeve të rritët, a e kuptohet që kryon një ambient toksik për ato hapsira. Vigjilenca mjedisore, edukimi mjedisore shumë i nevojshëm, sidomos për turistat që të marrin hapin edhe të cilët dojnë me vizitu në atë aspekt. Prandaj ekoturizmi e ka pikë kryesore edhe një përfaqësues, një mësues, edhe një në të njëjtën kohë edhe monitorues i atyre grupeve, sepse ekoturizmi është edhe si grup individual, mundesh me bëu edhe vetë ekoturizëm, mirë po edhe grupet më të vogla të njerëzve deri në 50 ose në masë të madhe. Bazë numri tyre rritet edhe numri i përfaqësuesve ose i përcjellësve. Ajo që ka se cili vizitor duhet me pas gjatë zhvillimit të turizmit është me lonë vendin ashtu si që ka gjithë, me marë një huri, me përjetu që atë ndjenjë cilën e ka me natyren edhe me u këthy të pakten, mos me ndotë. Ekoturizmi promovon edhe zhvillimin që ti gjatë vizitës mund është me vrejt diçka që sështë në regull në atë hapsirë edhe me deklaru, po të pakten mos me kriju ndotje në ato hapsira që vizitohen. Mirë, po flasim për mbajtjen e ambienteve të cilat i vizitojmë. Edhe gjatë kësaj periudhe, sidomos prej fillimit të pandemisë, kemi pas se duke qenë bllokuar në fakt, kemi pas se Kosova ka shumë vende të bukura të cilat ja vlen që të vizitohen edhe të promovohen pak më shumë. Po si ta rrihet kjo qëndrueshmëria e lartë për pikrisht përmes ekoturizmit?
realisht Kosova së fundmi, edhe shkaku i pandemisë si që ceke, po edhe shkaku i informatave të duhura, nështa i mjetëve të komunikimit të leta, si kurse si që në radio të televizionet, promovimin e disa, ta them, bukurive natyrore, na ka intrigu edhe neve që me kriju një farforme vizitat të ndryshme. Është promovu edhe janë të kriju, tash kemi rasin e së fundmi, është Sharfesti, cili njën ndër festivalet që me aktivitete kryesore ka promovimin e natyres, kemi Dokufestin, mandej kemi edhe festivalet të ndryshme që me një form promovojnë bukurit natyrore, mirë po promovojnë edhe kulturën e Kosovës. Qëndrueshmëria e ekoturizmit është sikur vetëm me bazën kryesore që bukuritë natyrore të ruhen, sepse do të vinë gjenerata e gjenerata, edhe sikur ta bastardojmë mjedisin, sikur ta shkatrojmë mjedisin, me një vizit atëherë nuk ka zhvillim të qëndrueshëm. Mënyra e duhur është që Kosova të integrojë politikat zhvillimore, sikur se shtetet e Evropës që promovojnë ekoturizmin, të krijojë mekanizmat veprues, sepse nuk është hala i zhvillum kjo metodologjia e zhvillimit mekanizmave për ekoturizm, edhe ta aplikoj ndotë si pagun, rastin kryesor që nëse jenë dotës kuptohet që kime pagu me vlerë monetare, se na jem të e pagu me shnetën tonë, jem të e pagu me gjendjen aktuale, me ndotjen e ndryshme mirë, po mënyra ma e mirë kishme qenë që me automatizëm të paguhet ndotësi, caktum, kompania, individi, biznesi, ndotësi në përgjithësi për dëmin që ja bëndaj një disit. Mirë, ka lloje të ekoturizmit? Po, është ai individual, është turizëm në grupe ma të vogla dhe ka ekoturizëm i cili është në grupe të mëdhaja. Varësisht prej hapsirës ku vizitohet, se për shembull në Prizreni kemi drojnë të ndryshëm që janë të shpallur si drojnë me rëndësi të veçantë, edhe aty mund është me vizitu 1-10 ose 30 individ, mirë po jo ma shumë, ndërkaq tek shpellat e ndryshme pranohet numri vizitorve ma i madh edhe në këtë mënyrë mundet me qenë në grupe të ndryshme. Po edhe një individ për qefet vetat, për rekreacion të vetën, ose për hulumtime shkencore, konsiderohet si ekoturist, nëse shkon e viziton atë hapësirë, mbledh disa ekzemplar të asaj zone, mëson më shumë për kulturën asaj zone, edhe kthehet me një background më të pasur të vetën. Mirë, i është dhënë rëndësi deri më tani nga institucionet përgjegjëse, zhvillimit të ekoturizmit, ka organizata si ju me fushveprim të njëjtë që mundohen me promovu sa më shumë ekoturizmin? Fatkeqësisht jo shumë, ka disa iniciativa të vogla të zbehta, e cekëm rasin e festivaleve, janë raset e vizitave të ndryshme, mirë po si forme ekoturizmit është hala në fazat e zhvillimit të hershëm, edhe hala njona për arsyeve kryesore është edhe mungesa pak informatave tek qytetarët, edhe mungesa e zhvillimit adekuat të një, ta them, të një biznesi ose të një kompani ose të një organizate, e cila e ka pikë synimi ekoturizmin, edhe duke pas parasysh fërsirësit e numrit të mbledhjes e qytetarëve, edhe tash varet, krejt ajo pandemia në mësoj, edhe varet ashtë sa e kem në interesin me majqat kuriozitet të shuar për vizitat mrenda vendit. Është shumë e mirë sepse e zhvillon ekonomi lokale, e zhvillon ekonomi në shtetërore, pa pas nevoj me zhvillu shtetet të ndryshme. Edhe kem potencial, kem bukuri, unë e krasoj shpesh... Edhe kemi nevoj shumë. Po, unë e krasoj shpesh me Zvicrën, Kosovën, për nga bukurit, për nga malet, për arsyet pasunive që i kemë, mirë po mungon pak një shtytje shtetërore dhe një infrastrukturë adekuate që me shiju të aman. Mirë. Turistët të cilët vinë në Kosovë, nuk e di këto vitet e fundi prej se ka fillu pandemija, më duke që numri i turistëve është më i vogël, mirë po që ka pas grupe të interesuara që kanë vizitu Kosovën. Sa ata janë të interesuar pikërisht për këto detajet të cilat ofruan përmes ekoturizmit? Turistët kryesisht vinë Kosovë se jena vend i ri, jena Young Europeans, në atë aspektin shtetë i ri që është pa zhvillu, po flasë për turistët evropian, shtetë i ri edhe vinë me pa me na njoftë ma mirë, sidomos me pa krahasimin e Shqipërisë dhe të Kosovës, po flasë për e përvojave që e perceptojnë ata,
Po në anën tjetër, jem shumë të prirur për komunikim në gjuhë angleze dhe jem shumë besnik. Mm-hmm. Që ka qenë shumë interesant, gjatë tënë turistëve që kanë arë në Kosovë dhe që kemë pasë rastin mi pa, ka qenë besa, fjala kryesore që ata i kanë ditë dhe ju ka intrigu me ditë. Dhe më thonë me mësu ma shumë që është besa e shqiptarit, që është zhvillohet. Kështu që nëse i kishim promovu na këto tash në anën tjetër ti sado që e din çka është besa, nuk është shumë e vështirë në Kosovë me gjetë një familje e cila mundet me ta tregu ekzemplarin, me ta tamon me ta zhvillu në gjuhë angleze po flas. Kështu duhet ajo zinxhiri me qenë i atill sa që me zhvillu raste konkrete që na me mujt mandej vizitorët e huaj mi lajthit me pas çka mi tregu atyne. Ka zhvillu Kosova raset e Via Ferratës, raset e zhvillimeve, dhe më thonë, të disa ziplajnave në për mbjeshte Deçanit, në për mbjeshte Pejës. Ka fillu edhe disa raset të tjera edhe në për komunat të tjera, në komunën Prishtinës, mandej Pejës po ashtu. Mirë po janë hapat fillestar, cilët nështa është shumë mirë që po ndodhin, që me ndiku të qeveria, mi vendos në politik bërje këta hapa edhe me zhvillu ta manë që shduhet. Masi jem në start, mire të bojmë pa e ndot mjedisin, të pak të më pa e ndot edhe që ato male që na kanë mitë. Po, edhe të pak të njanë të gjitha iniciativa po thuaj se të marë nga individ privat, jo po. Që diçka ka bërë shteti ndo një Absolut. Atraksion për të rejkur këtë rast vizitorët e ndryshëm. Ndalimi pak për fundet të aktiviteti që do të keni pas disa ditësh, një po. Prezentim në festival. Po, gjatë vikendit 16-17, 18 do të mbahet festivali i Sharfestit, i cili është një për herë të parë të zhvillu në Kosovë. Detajet e tjera i din organizatorët më mirë. Po, rolin e jemi, po. Së bashku me Rinorën kemi promovu mjedisin edhe turizmin në një farë forme, po tentojmë që me intrigu që ata pjesëmarrësit që janë për hiking, për aktivitetet e jogës e për këto, me shti pak edhe aspektin natyror, aspektin e natyres të asaj zone, mi tregu bukurit natyrore, mi tregu që Kosova ka pas Shqiponia, për tash për momentin i ka veç shtatë, për shambë shtatë fole, që e kemë në flamur, për nuk e kemë në realitet, edhe me zgju një kurreshtje të atyre për me kuptu ma mirë rolin e mjedisit në turizëm. Mirë. Ekzora, faleminderit shumë për kohën që ofruat për shikuesit të tanë. Është kënaqësi, është kënaqësi edhe jona. Edhe promovimi i ekoturizmit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë, këtu përfundojmë bisedën me Ekzona Shalen, që është drejtoresh ekzekutive e EkoZ. E kemi biseduar gjëra gjatë për ekoturizmin, besoj që tashmë e keni kuptuar se çfarë